Princesha Lilibet feston 3 vjetorin. Princesha Lilibet Diana është 3 vjeç. Vajza e Meghan Markle dhe princit Harry ka festuar ditëlindjen e saj të 3 martën në 4 qershor. Duka dhe dukesha e Sussex ka nisur festimet për paraditës së veçantë të Lilit. Gjatë fundjavës familja festoi me një fest në shtëpi në Montecito, Kaliforni, sipas People. Miqë të ngushtë dhe familjarët, përveç disa miqëve të Lilit, thuhet se kanë qenë të pranishëm. Meghan dhe Harry mirëpritën vajzën e tyre në vitin 2021. Motra e princit Archie lindi në spitalin Santa Barbara Cottage në Santa Barbara. Ajo u quajt në ndër të stërgjyshe së saj mbretëreshës Elizabeth, pseudonimi familjes së cilës ishte Lilibet, ndërsa emri mesëm i Lili u zgjodh për të nderuar gjyshen e saj të ndjerë të dashur princeshën Diana. Në një mesazh që njofton të ardhjen e vajzës së tyre në vitin 2021, Meghan dhe Harry than, më 4 qershor, ne u bekuam me ardhjen e vajzës tonë Lili. Ajo është më shumë nga sa mund të kishim imagjinuar ndonjëherë dhe ne mbetemi mirënjohës për dashurinë dhe lutjet që kemi ndjerë nga e gjithë bota.